të ansambli, palinderojmë ansambli në Infrashëri nga Bardhi. E në vazhdim në konkurim, do vi një rapsod. E pse mos themi rapsod për shka jo. Më kujtohet në përportalet tona gjithandej, kur një prezidenti Kroacisë si Stipe Mesić ishte veshur me kostumet tona të bukura popullore shqiptare me plisë të bardhë. E nuk është, do më thonë, është krenari edhe ne, që edhe në institucionet tona natyrisht, antarë të institucionet, por e ne, nuk është tërpë të veshim me kostumet tona të bukura, se me të vërtet është një kostum me cilin do të krenohemi para botës. Sot, një rapsot para jush me një këngë, në kategorinë e konkurimeve do të vi një doktor shkencave të mjekësisë, një drejtor në pediatri në qendrën klinike universitare të Kosovës, i veshur me kostumet popullore, doktor Niazi Gashi. Thank you.